أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى به فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar studiues, musafir të respektuar, kolegë të çmuar, profesor dhe miq të dashur. Është nder dhe kënaqësi e madhe t'ju mirëpres këtu në konferencën ndërkombëtare roli i dietarëve dhe intelektualëve musliman në Evropë që po bëhet në Fakultetin e Studimeve Islame në Prishtinë. Në emër të organizatorëve, partnerëve tanë, ju përcjell përshëndetjen më të ngrohtë të paqes dhe lumturisë shpirtërore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Distinguished scholars, esteemed guests, respected colleagues and dear friends, it is with great honor and joy that I welcome you to the International Conference on the Role of the Muslim Scholars and Intellectuals in Europe,
held here at the Faculty of Islamic Studies in Pristina. On behalf of the organizers and our partners, I extend to each of you a warm greeting of peace and human happiness. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Poštovani učenjaci, cijenjeni gosti, uvažene kolege i dragi prijatelji. Velika mi je čast i zadovoljstvo poželjeti vam dobrodošlicu na međunarodnu konferenciju Uloga muslimanskih učenjaka i intelektualaca u Europi, koja se održava ovdje na Fakultetu islamskih nauka u Prištini. U ime naših organizatora i naših partnera upućujem vam srdačan pozdrav mira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dobrodošli u Prištinu i dobrodošli na ovo važno putovanje ideja. Gjatë 2 ditëve në vijim, ky tubim mbledh zëra nga fusha të ndryshme, akademik, udhëheqës komunitetesh dhe studios, të gjithë të bashkuar me një qëllim të përbashkët. Reflektimi mbi rolin e dietarëve dhe intelektualëve musliman në përmësimin e së kaluarës, së tashmës dhe të ardhmës në Evropë. Over the next 2 days, this gathering brings together voices of diverse backgrounds, academics, community leaders, researchers, professors, all united by a common purpose, to reflect on the role of the Muslim scholars and intellectuals in shaping Europe's past, present and future. Sigurisht, kjo konferencë zhvillohet në një moment vendimtar, në një epokë që e karakterizojnë ndryshimet të mëdha shoqërore, transformime digitale dhe sfida të reja etike. Dietarët islam, në përgjithësi, njohuritë islame thrasin jo vetëm për të ruajtur identitetin dhe traditën, por edhe për të angazhuar në mënyrë më kritike dhe më të pasur në çështjet e kohës, qofshin ato në arsim, në kulturë, në qeverisje dhe në dialogën ndërfetar. Sesionet që na presin do të udhëheqen në mes një udhëtimi që shkon në histori dhe modernitet, nga kontributet e hershme të muslimanëve, të mendimtarëve dhe dietarëve musliman, por edhe deri te debatet më të vonshme të sotme që i kanë të bëjnë me identitetin, me përkatësinë, me leadershipin e grave, platformat digjitale dhe ndërveprimin e islamit në shoqëritë evropiane. Ne ndjehemi thellësisht të nderuar me praninë e Muftiut Naim Efendi Tërnava, kryetar i Bashkësisë Islame të Kosovës, profesor Islam Hasani, dekan i Fakultetit të Studimeve Islame, Dr. Ahmed Ali Bashish, drejtori i qendrës për studimet e avancuara në Sarajevo. Gjithsesi, pjesëmarrja juaj e thekson rëndësinë e këtij tubimi si për institucionet tona akademike ashtu edhe ato fetare. Kemi shpresën që diskutimet e sotme, reflektimet dhe rrjedhimet që do të krijohen këtu nuk do të mbesin të kufizuara brenda këtyre murave, që ne bashkërisht do të frymëzojmë bashkëpunim, por edhe shkencë e volumtime të mëtejshme, që i shërbejnë rajonit, vendeve tona dhe Evropës së mbarë. Le të fillojmë me këto 2 ditë, me zemra të hapura, me mendje kritike, për kushtim të përbashkët për dhënë një kontribut pozitiv për të ardhmen e mendimit dhe të pranisë islame në Evropë. Mirë se keni ardhur në Prishtinë në këtë udhëtim të rëndësishëm idesh. This conference comes at a crucial moment. Of course, we are all witnessing an era marked by rapid social changes, digital transformations, new ethical challenges. Muslim scholarship is called not only to preserve identity and tradition, but certainly also to engage critically with contemporary issues, be that in education, culture, governance, and interfaith. The sessions ahead take us to a journey across history and modernity, from the early intellectual contributions of Muslim thinkers to the pressing debates of today, such as identity, belonging, women leadership, digital platforms, and other intersections of Islam and European societies. We are absolutely and deeply honored by the presence of His Excellency Mufti Naim Tërnava, the President of the Islamic Community of Kosovo, Professor Islam Hasani, the Dean of the Faculty of Islamic Studies in Pristina, Dr. Ahmed Ali Bashish, the Director of the Center for Advanced Studies in Sarajevo,
Their participation, your participation, underscores the importance of this gathering for both our academic and religious institutions. It is our hope that our discussions and reflections networks formed here will not remain confined to these halls, but they will inspire further and ongoing collaboration and scholarship across Europe and beyond. Let us embark on these 2 days with open hearts, critical minds, and a shared commitment to contribute positively to the future of the Muslim thought and presence in Europe. Welcome to Pristina and welcome to this important journey of ideas. Më lejoni tani të kem nderin që të ftoj për një fjalë rasti Muftiun Naim Efendi Tarnava, kryetar i Bashkësisë Islame të Republikës së Kosovës. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Zotit, mëshiruesit, mëshirbërësit, mëshirëplotit. I nderuari dekani Fakulteti Studimeve Islame, Dr. Islam Hasani, i nderuari drejtori i Qendrës për Studimet Avancuara, Zotri Ahmet Ali Bashiq, të nderuar studiues, të nderuar të pranishëm, të nderuar bashkëpunëtor, vëllezër e motra. Nderuari se e parë paskari, nderuari zavens Ministri i Punëve të Jashtme, zotin Kreshika Ahmeti, se mendova që s'ka arritur pas ka arritur. Në cilësinë e Muftiut të Republikës së Kosovës, më lejoni t'ju përshëndes përzemërsisht dhe t'ju uroj mirëseardhje në këtë konferencë të rëndësishme të organizuar me përkushtim nga Fakulteti i Studimeve Islame në bashkëpunim me Qendrën për Studime të Avancuara në Sarajevo. Organizimi i ngjarjeve të tilla shkencore përbën një kontribut të çmuar, jo vetëm për avancimin e dijeve akademike, por edhe për kultivimin e mirëkuptimit, dialogut dhe bashkëjetesës ndërmjet shoqërive tona. Në thelb, këto takime na rikujtojnë se dija dhe respekti ndërsjellë janë shtyllat mbi të cilat ndërtohet një rend shoqëror i drejtë gjithëpërfshirës dhe i ndriçuar nga vlerat universale. Ky vizion gjen bazë të fuqishme në parimet thelbësore të besimit tonë, ku njeriu është krijuar nga Zoti i Madhërisëm, jo për të jetuar i ndarë nga tjetri, po për të bashkëvepruar, për të njohur njëri tjetrin dhe për të ndërtuar fqinësi të mirë, pavarësisht prej ardhjes, gjuhës, racës apo përkatësisë fetare. Duke u nisur nga ky parim themelor, më lejoni që në emër të Bashkësisë Islame të Republikës Kosovës të ndaj me ju disa mendime në kuadër të kësaj konference, me bindjen se kontributi secilit për jush do të shërbejë në ngritjen e mëtejme të urave të dijes dhe të mirëkuptimit ndërshoqëror. Feja islame me thirrjen e parë lexo për të përcjellë me ajetin o Zoti im shtoma djenin, ka bërë të qartë vlerën që Islami i jep dijes, ka nxitur njeriu për njohjen e Zotit, kuptimin e urtësisë së jetës, zgjerimin e horizonteve të ndjenjes dhe të mendimit, si dhe themellimin në të gjitha fushat e dijes. Në Islam, kërkimi i dijes është një detyrë hyjnore që i jep njeriu një pozitë të lartë tek Zoti dhe e udhëheq drejt të mirës, suksesit dhe shpërblimit si në këtë jetë, ashtu edhe në jetën e përtejme. Dietarët musliman të frymëzuar nga ky dekret hyjnor i Zotit të Madhërisëm luajtën një rol të rëndësishëm që nga periudhat e para pas shpalljes së fundit, duke ndihmuar në kuptimin dhe interpretimin e saktë të Kur'anit dhe haditheve të Muhamedit alayhis salam. Po ashtu ata kanë luajtur një rol të madh në mbrojtjen e vlerave morale dhe fetare të shoqërisë islame. Dietarët dhe intelektualët musliman, përveç shkencave fetare, kontribuan në mënyrë vendimtare, edhe në zhvillimin e shkencave dhe arteve si mjekësinë, matematikën, astronominë, fizikën, kimin, gjeografin, botanikën, zoologjinë, historinë, arkitekturën e tjerë, duke u konceptuar këto si mjete për të medituar mbi fuqinë dhe madhështinë e krijuesit. Kështu ata
duke bërë ndërthurjen e shkencave materiale me ato shpirtërore, krijuar një traditë arsimore të begatë dhe fëdhënëse. Gjatë mesjetës, qytetërimi islam ushtroi një ndikim të theksuar mbi botën perëndimore të krishterë, veçanërisht në fushën e dijes dhe të zhvillimit shkencor. Një ndër dimensionet më të rëndësishme të qytetërimit islam qëndron në ndikimin e tij të thellë dhe të qëndrueshëm mbi popujt me të cilët u ndërthur, përfshirë edhe ata të hapësirës evropiane. Përhapja e kulturës arabo-islame në Evropë shënoi një moment thelbësor në historinë e zhvillimit intelektual dhe shkencor të kontinentit. Studiuesit evropian, duke u mbështetur në burimet origjinale në gjuhën arabe, zbuluan një trashëgimi të pasur shkencore, filozofike dhe kulturore, të cilës ju qasen me përkushtim përmes përkthimeve, analizave dhe interpretimeve. Ky kontakt me dijen islame luajti një rol të rëndësishëm në formësimin e rilindjes evropiane, duke kontribuar në zhvillimin e mendimit shkencor dhe filozofik evropian për shumë shekuj. Ndikimi i qytetërimit islam në botën perëndimore të krishterë ka qenë i thellë dhe i gjithanshëm, ndërkohë që Evropa e mesjetës, pas rënies së perandorisë romake, përjetonte një periudhë të gjatë errësire, të karakterizuar nga varfëria, ignoranca dhe përhapja e smundjeve, derisa qytetet kryesore të botës islame si Bagdati gjatë Halifatit Abbasit, Kairoja në periudhën Fatimite dhe Kordoba në Anduluzinë islamike luizonin si qendra të dijes, kulturës dhe zhvillimit shkencor. Këto metropole islame u shndruan në burime të rëndësishme të përparimit intelektual dhe kulturor, ndikimi të cilave u ndje jo vetëm brenda kufive të botës islame, por edhe përtej saj, duke depërtuar gradualisht në Evropë dhe ndikuar në formimin e institucioneve arsimore perëndimore, përfshirë universitetet më të hershme europiane. Këtë ndërveprim ndihmoi në ringjalljen kulturore dhe shkencore të Evropës, e cila më vonë do të kulmonte me periudhën e rilindjes. Një sër studiuesish perëndimor si Emile van Emeringen pranojnë rolin e madh të Anduluzisë dhe theksojnë se periudha e padijes, barbarisë dhe pravambetjes në Evropë vazhdoi deri në kontaktin me qytetërimin islam dhe veprat e dietarëve musliman. Vepra El Kanun Fetib ibn Sinajs shërbeu për shekuj si tekst bazë në universitetet evropiane, ndërsa dietarët si Razi, Zahrawi dhe Ibn Nafis hapën rrugë të reja në kirurgji, mjekësi dhe anatomi, në matematik Harezmi themeloi algebrën, ndërsa Vatani kontriboi në zhvillimin e trigonometrisë dhe ndikoi në matematikën evropiane. Studimet matematikore të muslimanëve formuan bazën e matematikës perëndimore. Astronomët Fregani dhe Vatani ofruan të dhëna që frymëzuan astronomët evropian si Koperniku, ndërsa gjeografët Biruni, Piri Reis dhe Idrisi avancuan hartografinë. Në botanikë dhe zoologji Ibn Bajtar dhe Demiri dhanë kontribute të rëndësishme, ndërsa Ibn Avam filloi njohuritë në bujqësi. Sociologu Ibn Halduni themeloi parimet e sociologjisë dhe arkitekti Mimar Sinani krijoi vepra monumentale që kanë mbetur referencë ndërkombëtare. Këto arritje tregojnë se zhvillimi i qytetërimit perëndimor nuk mund të kuptohet pa kontributet e dietarëve musliman. Për komunitetin musliman të sotëm, kjo trashëgimi përbën jo vetëm një burim krenarie historike, por një nxitje për të prodhuar vepra shkencore dhe kulturore që pasqyrojnë madhështinë e trashëgimisë islame në epokën moderne. Të nderuar pranishë. Edhe dietarët musliman autokton të Evropës, si shqiptarët dhe bosnjakët, të cilët edhe pse për nga numri janë më pak, përbën një thesar të çmuar brenda popujve të Evropës. Ka dhënë një kontribut të pazamendësueshëm në zhvillimin kulturor, shkencor dhe intelektual të kontinentit, duke kontribuar në rujtjen dhe transmetimin e dijes islame, në përparimin e shkencave të ndryshme dhe në pasurimin e trashëgimisë kulturore të Evropës. Kontributi i tyre dëshmon se ndikimi i qytetërimit islam nuk ka qenë i kufizuar vetëm në qendrat e mëdha historike, por ka pasur edhe dimensione lokale, të cilat formuan urë ndërmjet traditave islame dhe zhvillimeve intelektuale evropiane. Bashkëtesa mirë kuptimi, harmonia dhe respekti ndërfetar të shqiptarët, të cilët janë një popull ku bashkëjetojnë dy fetë si krishtërim dhe islami, përbën vlera tradicionale dhe unike. Këto vlera identifikuese të popullit shqiptar janë të shmuara jo vetëm brenda vendit, por ndërkombëtarisht,
duke u konsideruar një thesar i veçantë dhe i pazaventësueshëm në Evropë. Një kontribut të veçantë në ruajtjen dhe kultivimin e kësaj harmonie kanë dhënë dietarët e shquar shqiptar, veçanërisht ata që i përkasin periudhës së lindjes kombëtare. Me urtësi, vizion dhe përgjegjësi, ata krijuan premisat për mirëkuptim, harmoni dhe bashkëtesë në mesin e besimtarëve. Përmes veprave dhe mësimeve të tyre, ata promovuan ndjesinë e besimit të përbashkët në Zot, ndjenjen e përkatësisë kolektive dhe vllazërinë hyjnore, duke theksuar gjithashtu idenë dhe platformën e shtetformimit dhe konformimit. Besimet fetare u interpretuan dhe u prezantuan si një pasuri dhe vlerë, jo si shkak për përçarje urrëtie apo mosdurim. Prisit dhe dietarët e shuar të gjitha komunitetet fetare shqiptare ishin të vetëdijshëm për nevojën e vazhdueshme të harmonisë ndërfetare brenda trojeve tona. Ta kultivuan dhe promovuan sintagmen e njohur ndër besimtar musliman dhe të krishterë. Kemi një Zot të vetëm, i cili adhurohet në forma dhe doktrina të ndryshme, por kjo nuk duhet të shërbejë si shkak për përçarje apo mosdurim. Përmes një ndërgjegje të lartë dhe përgjegjësie të madhe, ata theksuan dhe promovuan pikat me vlerë të përbashkëta të popullit shqiptar, etnin, gjuhën, gjakun, flamurin dhe dheun, të cilat lidhen me krijimin dhe historinë e tij. Në këtë kontekst, dietarët dhe intelektualit musliman shqiptar, përmes kuptimit dhe interpretimit të drejtë të fesë, kanë ofruar një model të veçantë për harmoninë dhe bashkëtesën ndërfetare. Model i cili është i vështirë të gjesh në ndonjë vend tjetër të botës. Ky model përfaqëson jo vetëm një trashëgimi historike dhe shpirtërore, por edhe një shembull edukativ dhe social për bashkëtesën paqësore dhe respektin ndërfetar në shoqërinë bashkëkohore. Të nderuar të pranishëm, Bashkësia Islame e Kosovës si institucion me rrënjë të thella në traditën dhe shpirtin e popullit shqiptar do të vazhdoj me përkushtim të palëkundur misionin e saj në shërbimin e edukimit shpirtëror, moral dhe intelektual të besimtarëve, duke u mbështetur në trashëgiminë e pasur të dietarëve eminent islam përgjatë historisë, si dhe në kontributin e çmuar të dietarëve shqiptar të kalibrit ndërkombëtar në fushat e ndryshme të dijes dhe të mendimit. Themeli punës së saj mbetet ruajtja dhe kultivimi i harmonisë ndërfetare dhe ndërnjerëzore, një parim themelor i mësimeve islame. Islami, si fe e paqes, e mëshirës dhe drejtësisë, urdhëron respektin ndaj njëri tjetrit, promovon bashkëtesën paqësore dhe nxit bashkëpunimin e ndërsjellë midis njerëzve pa dallim rase, gjuhe, etnie apo përkatësie fetare. Këto janë virtyte të larta njerëzore që burojnë nga thelbi i shpalljes hyjnore dhe që përbëjnë themelet mbi të cilat ndërtohet një shoqëri e drejtë, e qëndrueshme dhe humane. Mësimet e Islamit janë në thelb të orientuara drejt ndërtimit të një shoqërie të ndershme dhe të virtytshme. Ato nuk kanë asgjë të përbashkët me aktet apo idetë që dëmtojnë njerëzimin. Përkundrazi, Islami nxit dashurinë ndaj jetës, respektin për dinjitetin njerëzor dhe ndalon me vendosmëri çdo formë të dhunës dhe shtypjes. Jeta njerëzore është dhuratë hyjnore e dhënë nga krijuesi dhe askush, pavarësisht pozitës apo qëllimit, nuk ka të drejtë ta cenojë atë. Vrasja e padrejtë, mizorit dhe masakrat janë në kundërshtim flagrant me parimet themelore të fesë islame dhe me moralin universal. Në këtë kontekst, jemi dëshmitar të një tragjedie të përmasa të papara, që po zhvillohet përpara syve të botës në rripin e Gazës dhe në Ukrainë. Populli palestines dhe ukrainas, dhe veçanërisht fëmijët e pafajshëm që janë krijesa të Zotit dhe simbol i pastërtisë dhe shpresës, po përballen me vujtje të dhimbshme. Uria, mungesa e kujdesit shëndetësor në Gaza dhe pasiguria totale janë bërë realitet i përditshëm për ta. Të moshuarit, të smurët, gratë dhe foshnjët janë viktima të një gjendje që sfidon çdo normë të etikës ndërkombëtare dhe të së drejtës humane. Fatkeqësisht, përballë kësaj gjendje dramatike, bota është i quajtur në thojza demokratike, me tërë aparatin e saj të retorikës për të drejtat e njeriut dhe barazi universale, po shfaq një heshtje të thellë të turpshme që ngjan më shumë me një aprovim të heshtur të padrejtësive sesa me një përpjekje për ndërhyrje humanitare. Politika e standardeve të dyfishta dhe interesave gjeostrategjike po minon themelit e vlerave që vetë Perëndimi pretendon t'i mbrojë. Në këtë realitet të dhimbshëm, është detyrë çdo institucioni fetar përfshirë Bashkësinë Islame të Kosovës, që të ngrejë zërin kundër padrejtësive, të promovojë mesazhin autentik të paqes dhe të drejtësisë,
që buron nga besimi dhe të ndihmojnë në ndriçimin e ndërgjegjes kolektive përmes edukimit, dialogut dhe përhapjes së vlerave të mirëkuptimit dhe të bashkëtesës. Unë po e përmbylli këtë fjalë duke ju dëshiruar punë të mbar e të mirë këto dy të radhazi, duke lutur Zotin Xheleshan hu që t'ju falë shëndet dhe mirëqenie. Faleminderit. Shumë i nderuar Mufti i Republikës, të jemi jashtëzakonisht mirënjohës për mbështetjen e paqëmuar në organizimin e kësaj konference dhe për kultivimin e marrëdhënieve të mira ndërshtetrore me shtetet fqinje, por edhe hapjen e një kapitulli të ri tashmë të bashkëpunimeve më të intensifikuara. Our heartfelt gratitude to the Mufti of the Republic of Kosovo on his tremendous and inspiring support for the organization of this valuable conference. Më lejoni tani të ftoj për një fjalë rasti dekanin e Fakultetit të Studimeve Islame, profesor Dr. Islam Hasani. We invite to the podium our Honorable Dean of the Faculty of the Islamic Studies, Professor Dr. Islam Hasani. Bismillahirrahmanirrahim. Honorable Mufti and President of the Islamic Community of Kosovo, Mr. Naim Ternava, Honorable Deputy Minister of Foreign Affairs, Mr. Kreshnik Ahmeti, dear Director of CNS, Professor Ahmed Ali Bashic, distinguished guests, respected colleagues, and dear participants. Assalamu alaikum and good morning to everybody. It is a great pleasure and honor to stand before you today, opening the doors to what I'm convinced will be an inspiring and transformative experience. Today, we have gathered a community of thinkers and visionaries, united by our shared commitment to advancing knowledge, address complex challenges, and shaping the future through scientific achievements. Whether you are here to present your latest research, to engage in thought-provoking discussions, or to learn from the rich expertise gathered in this hall, this conference is a unique opportunity to foster collaboration and innovation. Distinguished attendees, as the title of the conference recommends, it aims to present an overview of the contributions made by distinguished Muslim scholars and intellectuals throughout the centuries in Europe, and in particular by the scholars originating from our Balkan region. Indeed, when God the Almighty created the world, He did not make it a static entity. Rather, He endowed it with dynamism, with rules and mechanisms that allow change, development, and movement. Human beings are part of this dynamic world created not merely to exist, but to act, to interact, and cultivate relationships with one another. This reality in many verses of the Noble Quran, such as the verse that speaks about human diversity, where God Almighty says, "O mankind, we have created you from a male and a female, and made you into nations and tribes, so that you may know one another. Indeed, the most noble of you in the sight of Allah is the most righteous of you." Al-Hujurat, verse 13. Thus it is God, the creator of all things, who has decreed that the world should exist in a state of continuous motion and transformation. And this movement is not only physical, but also social, spiritual, and emotional. It is through this divine law that we can also explain the reality of cultural interconnections and the transmission of scientific knowledge across different regions. When it comes to Islamic Western cultural relations, it must be emphasized that these were not merely simple connections, but rather mutual relationship. Westerners were not merely consumers or admirers of Islamic Oriental culture and its achievement. Many of their representatives of the time contributed visibly to the dissemination of this culture. Influence and borrowing as laws established by God in this world did not function in one direction only,
Rather, these were relationships characterized by change, by exchange, by both giving and receiving, regardless of which side the scale might have leaned towards. In the end, they remained mutual relationships. Esteemed scholars, taking these facts into account, it becomes evident that Muslims who over the centuries devoted themselves to scholarship not only made distinguished contributions, but also achieved major discoveries and played a decisive role in the expansion of science and knowledge in general. Their scientific discoveries and achievements in various fields were immortalized in their numerous works, thus laying down the solidifying the foundations of many sciences and disciplines. It would be excessive here to list the names of Muslims who gave so much to global knowledge and science, since this will certainly be done by presenters at this conference. Even if I wanted to do so, I could not, because the list would be far too long. However, allow me in this welcoming address to emphasize the fact that contributions of Muslim scholars and scientists to science were crucial for the evolution of transformation of human society, as well as for the profound impact they had on the development of modern science. The name of Muslim scientists across numerous fields still shine like stars, though they have to some extent been eclipsed by forgetfulness and negligence, particularly on the part of Muslims themselves over the past 2 centuries. For this reason, illuminating and remembering the monumental figures of science and philosophy from the Islamic Golden Age as well as from contemporary times hold multiple values: cultural, scientific, educational, and spiritual. By studying, recognizing, and recalling these giants of knowledge and science, we contribute to the correction of one-sided narratives in which Islamic civilization is presented solely as religious and not as a contributor to universal knowledge. Thus, the topics you have chosen to discuss in your papers stand as example of intellectual achievements devoting to knowledge and the harmonization of faith with scientific inquiry. At the time when many young people feel detached from their cultural heritage, and when they are fed models of success from foreign figures, subconsciously resigning themselves to the notion that Islam has produced nothing and cannot inspire such actions, these figures offer a real and meaningful role model. Bringing such scientific and historical figures back into focus, especially at the time when religious polarization dominates attention, helps to rebuild a balanced vision of intellectual development founded on values. Islamic civilization has been always interwoven with science, with spirituality. Muslim scholars saw and continue to see knowledge as path to understanding both the world and the Creator, demonstrating that science does not exclude faith but can in fact be nourished by it. Faculty of Islamic Studies has contributed and continues to do so in this regard since 1992 by preparing the most valuable asset, which is the human resources. Distinguished attendees, let us make the most of the opportunities this conference offers for intellectual exchange. Let us question, challenge assumptions, and remain open to new ideas and new collaborations. This event is not only about sharing knowledge, but about inspiring the next wave of discoveries, fostering interdisciplinary connections, and laying the foundations for future achievements that will benefit society as a whole. I express my sincere gratitude for your participation, as well as to the speakers and supporters who made this event possible. Your dedication has created the condition for an unforgettable experience, and we are all grateful for the opportunity to learn from one another. Let us embark together on this exciting journey of exploration and discovery. I wish you a most fruitful, inspiring, and successful conference. We all know the phrase, "We are what we eat and what we read." Our beloved Professor
Professor Attas says we are what we think. With that, I conclude my opening speech, and thank you very much, and God bless you. Të nderuar të gjithë, përpara se ta ftoj për fjalën e tij të rastit, profesor Dr. Ahmet Ali Bashish nga Qendra për Studimet e Avancuara në Sarajevo, më lejoni që në emrin tim, të kolegëve të mi dhe të institucioneve që në përfaqësojmë këtu, ta falenderojmë profesorin Ali Bashish për mbështetjen e vazhdueshme institucioneve tona, për bashkëpunimin e nduardhshëm dhe shumë konsistent, shumë vjeçar që kemi pasur, dhe për përkushtimin e tij që të bashkëpunojmë të zhvilloj këto bashkëpunime edhe atëherë kur ishte pothuajse e pamundur lëvizja dhe komunikimi mes dy shteteve tona. Ju falemnderit shumë. Before I pass the floor to our esteemed professor Ahmet Ali Bashish from the Center for Advanced Studies in Sarajevo, let me express my profound gratitude on my behalf and on the behalf of our religious and educational institutions in Kosovo. With Dr. Ali Bashish, we have had a consistent and many years of collaboration. He was very persistent in collaborating with Kosovo in spite so many difficulties that we have faced on the road of communication and even free traffic and movement between Bosnia and Kosovo. For a speech, you are kindly invited to the floor, sir. Thank you. Thank you, Bessa. Your Eminence, Mufti Ternava, Your Excellency, Mr. Krishnik Ahmeti, Deputy Minister of Foreign Affairs, dear Professor Hassani, ladies and gentlemen, distinguished guests, students, friends, and our online viewers. I understand we have hundreds following us online, live. Assalamu alaikum and a very good morning to all. We are living through some of the most troubling moments in contemporary human history. Tens of thousands of children, women, and other innocent people are being slaughtered, burned, and starved to death in front of our eyes, and yet little sympathy is heard from the major centers of our so-called civilization. The deafening silence of great minds of our times tells us something fundamental. The world needs different minds, new voices and new conscience that can lead humanity out of the abyss of the blinding bias and racism. But such minds must begin generating new ideas before we hit the wall, before the cost of inaction becomes unbearable and the necessity of change obvious to all. Anticipating new trends, rather than reacting too late, could save countless lives and preserve immense resources. Hopefully I will have a chance to expound on this during our deliberations and trying to cut these remarks short. However, this cannot be achieved unless Muslim scholars and intellectuals carve out spaces of autonomy, spaces where their voices and institutions are not controlled and instrumentalized by authoritarian regimes or other centers of power. Without such independence, their ability to contribute meaningfully will remain limited. Muslims today are missing too many things. Dignity, trust, courage, and ultimately hope are at the top of this list. It is not fair to expect Muslim scholars alone to restore these qualities in our communities, but it is reasonable to expect them to lead the way. If they fail to do so, they risk irrelevance in a world increasingly governed by algorithms where the space for moral and spiritual guidance is shrinking. The first step in that direction is for Muslim intellectuals to engage with one another. Unfortunately, even that does not happen often enough these days, despite all our communication technologies. The Islamic intellectual scene is as divided as Muslim political scene, if not more. And current trends are not encouraging. Back in 2006, and probably many of you were not aware of this,
it was still possible to bring together representatives of many strands of Islamic thought at events such as Muslims of Europe conference that was financed by the British Foreign Office and organized by Turkish SETA, think tank SETA. At that conference, the late Sheikh Qaradawi, Sheikh bin Beya, Professor Tim Winter, Tariq Ramadan, Grand Mufti Mustafa Seric, and many other prominent scholars shared the same table and meals. Since 2013, however, such gatherings have no longer been possible. This trend must be reversed. Muslims must begin consulting one another, for that is the only way forward. وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ. We hope that this gathering will be a small step in that direction. And yet, I would like to end on a note of hope. Anyone who has followed developments in the Balkans over the past 3 decades cannot fail to notice the steady rise of Islamic scholarship and intellectual life among Albanians. Much remains to be done, but what has been achieved so far gives us confidence that Albanian Islamic scholars and Muslim intellectuals will once again reclaim the position they once held on the regional and eventually global Islamic stage. We pray that Allah blesses their efforts. I see, just to reflect briefly on Mufti's speech, I see a potential contribution to the European thought from our Albanian brothers and sisters in how they are managing their religious pluralism and patriotism or nationalism. That could be probably, that's a major issue, that's a major puzzle that many European nations are failing to solve. I'm not saying you have ready-made solution for all of us, but that's a line to examine. Before we begin our deliberations, I would like to extend my gratitude to our hosts, the Faculty of Islamic Studies, and to our main sponsor, the IIIT. It would have been difficult to gather here without their generous support. Fale minderit. Thank you all for taking time to join us, and I deeply appreciate your presence and look forward to our deliberations. Thank you very much. Thank you, Dr. Ali Bashish. Si që ka vërtetuar shkenca, por edhe shumë studime kështu empirike, kanë thonë që kur pihet kafja edhe bashkëpunimi shtohet më mirë. Kështu që ju ftoj për një koktejl rasti të gjithëve. And it's empirical evidence that coffee actually helps networking and fuels some critical thinking and cooperation. So you are all kindly invited to the cocktail on the left side of the same floor. Thank you. We will be back at 10:30 sharp. 10:30 sharp. Thank you.